Kryeministri Edi Rama ndodhet sot në Emiratet e Bashkuara Arabe, por në faqen e tij që herët në mëngjes publikoi një videomesazh të kuruar për një vjetorin e tërmetit. Rama i kujtoi ditët pas 26 nëntorit si ditët më të frikshme dhe të vështira të jetës së tij, teksa fill pas këtij mesazhi nga Abu Dhabi bëri me dije se po firmos një marrëveshje për ndërtimin e 2000 apartamenteve në Durrës. Qeveria shqiptare do të financojë krejt infrastrukturën e lagjes së re në spital, ndërsa si përmarsi i mirënjohur i botës arabe, Muhammed El Alabar, ndërtu si disa prej ngrehinave më mbreslënse në lindjen e mesme, por jo vetëm, si për shembull Burj Khalifa, godina më e lartë e Dubajt, do të realizojë qoft banesat e spitalës dhe qoft banesat e reja që do të ndërtohen në vend të pallateve të shëmbura në Durrës nga goditja 26 nëntorit të shkuar. Njëkohësisht, me Princin e Kurorës kemi dakordsuar edhe përfshirjen e Emirateve të Bashkuara në zhvillimin e Durrësit fillimisht dhe disa zonave të tjera në vazhdim përmes investimeve direkte në projekte të mëdha në radhë parë në turizëm, po jo vetëm. Kështu, sot do të firmosim dhe marrëveshjen mes dy qeverive.